Reperët shqiptare kanë gjithë një aftësinë që të rinisin dramat mes tyre nga askundi, edhe pse në fakt kur flitet për Mike dhe Don Johnny, le të themi që ka një histori nga pas që i përndjek. Në mediat rozë dhe rrjetet sociale pak muaj më parë çakulloi një freestyle i Mike, një pjesë të cilit dukej si diss ndaj Don Johnnyt, me të cilin ai kishte pasur përplasje, gjithmonë mes rreshtash, edhe në të kaluarën. Thumbat mes tyre, ata nuk i kanë kursyer edhe në daljet televizive, në intervista apo game show-ve të ndryshëm. Teksa dhe reperi i ri nuk është treguar dhe aq miqësor ndaj Mike. Edhe pse pas gjithë bujës, ata u paraqitën bashkë në një fotografi, duket se postimi i fundit në Instagram i Mike lindes historinë delikate mes tyre. Teksa reperi ka postuar disa rreshta që duket se i drejton një reperi më të ri, që sipas fansave të tij, me gjas është Don Johnny. Praktikisht, Mike shkruan se ka qenë në lojën e hip-hopit që kur ai, pra kundërshtari i tij, ka qenë me pampersa dhe llogarit matematikore nuk po i bëjmë, por teoria që është një thumë ndaj Don Johnnyt qëndron. Nuk e dim se çfarë ka nxitur Mike për deklaratën me gjas ndonjë rresh nga rivali i tij që na ka shpëtuar, ndërsa sigurisht presim edhe kundërpërgjigjen e Don Johnnyt me këtë të fundit që nuk është as pak i ri në lojën e disave në industri, pavarësisht moshës. Dihet që ai nuk ka marrëdhënie dhe aq të mirë për të thënë më pakta me reper si Finem apo Noizi, dhe sikur të mos mjaftonin të gjitha këto, ju desh që edhe të inskenonte një konflikt me botrin timin pak javë më parë, por u sqarua shpejt.